Të dhëna tregon një tkurje të prodhimit në sektorin e industrisë, në industrinë nxjerrëse, në industrinë përpunuese dhe në sektorin e prodhimit të energjisë. Vetëm në dy sektor ka rritje të volumit të prodhimit, konkretisht në prodhimin e furnizimit me ujë dhe në sektorin e ndërtimit. Indeksi i volumit të prodhimit në industri ka një rënje me 5% dhe në industrinë nxjerrëse me minus 9.6%. Indeksi i shitjeve të prodhimit tregon të njëjtën tendencë si indeksi i volumit të prodhimit. Indeksi i shitjeve tregon një rënje në sektorin e industrisë në 4.2% dhe industrinë nxjerrëse në një rënje theksuar në minus 9.6%. Në industrinë përpunuese, shitjet kanë rënë në 3.1%, në sektorin e energjisë rënja e shitjeve ka rezultuar shumë e lartë në minus 12.4%. Treguesit negativ të volumit prodhimit dhe të shitjeve dhe veçanërisht të industrisë nxjerrëse, përpunuese dhe energjisë kanë ndikuar drejt për drejt në uljen e lartë të eksporteve. Një fakt që vazhdon të jetë evident ai i varësisë pothuajse totale të ekonomisë së vendit nga sektori i ndërtimit, gjë që të rrezikojë qëndrueshmërinë ekonomisë në vitet e ardhshme.